Akuza dhe kundër akuza në mes të BDI-s dhe Aleancës për Shqiptarët në emisionin Klik Plus në televizionin 21. Deputetja e integristëve Arta Bilalli Zendeli dhe deputeti i Aleancës për Shqiptarët Halil Snopçe debatuan për disa tema duke u ndalur më shumë në drejtësi dhe gjyqësor. Në pyetjen se a është një garanci bankare më e fuqishme se sa ligji, Zendeli tha se në aspektin juridik, Sasho Mjalkov dhe Jordan Kamçevi nuk e kanë blerë lirinë me 11 milion euro. Ajo thot se për të është diskutabile, mënyra se si të akuzuarit kanë arritur deri te kjo shumë. Diskutabile këtu, si pas mendimit tim si juriste, është shuma për 11 milion euro, se nga i kanë marë ata njerës. 11 milion euro, apo si i kanë mbledhur ata njerës 11 milion euro. Po, ajo është diskutabile. Ajo është diskutabile. Për shkak se ata nuk e kanë blerë lirin. Liria në procese gjyqësore, do më thënë, marja e lirisë apo privimin nga liria konstatohet me aktgjykimin e formës së prerë. Ata janë ende në... Mirë, për opinionin. Se ju po thoni e kanë blerë lirin. Nuk e kanë blerë lirin. Ata, mirë, a bënum atër të shqegoj për opinionin. Ata janë në hetime. Deputeti opozitës Snopçe thot se në qeveri ka munges të vullnetit politik për të zgjidhur problemet. A i shtoj se vlera demokratike në vendin ton nuk zbatohen. Në emër të demokracisë nuk funksionon ligji. Në emër të demokracisë kemi korupcion. Në emër të demokratisë kemi kriminalizim. Lutem, në emër të demokratisë kemi shëgjit, njësh me njerëzit 200 pasaporte e kështu me radhë. 11 milion euro, Fatmir. 11 milion euro. Si ka bërë, për shumë një person në këtë qytet Maqedonia, 11 milion euro. Ku e ka bërë? Ka qenë roktar, në fakt. Ka qenë shef i shërbimit sekret, ka marrë një rok. Bile dhe Kamçevi, jo vetëm Mjalkoj, dhe Kamçevi me 11 milion euro. Bilalli vlerësoi si të turpshme për drejtsinë e rastit që janë mbyllur e ku pretendohet se të burgosurit janë të pafajshëm, ndërsa Snopçe duke folur për drejtsinë, tha se qeveria aktuale do të dështojë për shkak të imoralitetit politik.